Përshëndetje të nderuar vizitor, mirë se vini këtë video. Faleminderit për gjitha komentet që më janë shtruar qoftë në YouTube, po ashtu edhe në Facebook, si dhe në direkt në email adresën time. Tani unë do të shpjegoj, do e lexoj këtë pyetje. Për shembull, kam një TRG, po nuk e kuptova këtë, si mund të lëshojmë një video që kemi në faqen tonë në Facebook live stream. Okej. Mënyra për me shku në live stream Facebook është shkojmë drejt te ky website. Ky website do të thonë është onestream.live. onestream.live. Okej, pasi që bëni këtë, mundeni me kriju një account. Për shembull, vetëm shkoni në sign up, duhet emri, emaili, passworda, apo mund të kyçni drejt edhe me Google. Nëse keni account me këtë website, atë shkoni në sign in, s'ka nevojë të regjistroni fare dhe mundi më kyç drejt. Po ashtu si thash, mundi më kyç drejt edhe përmes Google, Facebook dhe gjitha tjera. Nëse dëshironi që të shtoni emrin, email dhe password gjitha këtu, t'ju marku, atëherë mundi më kyç me njërin nga këtu social media që keni këtu poshtë. Tani unë do shkoj në sign in, shkoj me Google, do e hapi njërin prej emailave. Edhe do më thonë ju jep edhe autorizim që të kyçesh, do më thonë këtu të lidhet kjo OneStream me fanpage që ti ke. Tani, me këtë përmes këtij website mundi me bë live stream në disa mënyra me disa rrjete sociale, duke filluar nga Facebooku, YouTube, Periscope, Custom RTMP, Twitch, Instagram, Steam. Do më thonë keni gjitha këtu që po s'ka nevojë ndoshta me përmes secilin prej tyre, po mundi me konektu gjitha këtu varësisht se ju ku keni dëshirë. Tani po ashtu sa për Facebook keni apo dëshironi të konektoni vetëm që live stream të shfaqet në fan pages, apo dëshironi live stream të shfaqet në grupe nëse keni ju grup në Facebook, apo edhe në profilin direkt në profilin tuaj në Facebook. Nëse dëshirojmë në fan page, atë vetëm klikoj në page, duhet konektu e selektu cila lloj page po dëshiron ti me konektu, këtë rastin në këtë po dëshiroj edhe connect on stream. Në momentin që connect on stream, do të thonë kjo është faqe këtu, social account connected successfully, është konektuar do të thonë me sukses, edhe pastaj e shesh këtu. Videot për momentin nuk kemi asnjë video, mundi me kliku në upload, edhe mundi me upgrade to activate. Shkojmë në dashboard, në fani, edhe do mundohemi tani të uploadojmë njërin prej videove. Okej. Kjo është ajo, add account, nëse dëshironi të shtoni më shumë account, do vetëm po shiqoj këtu video për momentin skim. My uploads, nëse shqojmë në kem, video storage is available for paid user with video storage. When you upload the video to stream live, is automatically saved for later use, so you can upload it again. Dhe me thonë kjo si duket qinka edhe me pagesë kjo website-i. Me që di dhe mund që se lejon sa do pak, po mundi përmes me përdorë variacione tjera, shqyqojmë dhe me thonë fetch, zoom, cloud recording, shqyqojmë përmes Google, upgrade, later. Kjo është vërtet ai website që mundeni, vetëm se thot që upgrade mund të shqyqojmë se sa kushton $10 në muaj, 45 unlimited streaming, unë është me bot gjitha këtu. Unë vërtet nuk do bëj update, po kjo është njërë prej website që ju mundin me bo. Kushton, por mundin me konektu me secilin prej tyre. Desha t'ju bëj një live stream vet, që ju ta kuptoni se si bëhet ajo, por si duket më thonë, shqyqojmë edhe këtu, upload or record the videos, shqyqojmë apo në lejon. Ok, my device, do uploadojmë një video, upload the file. Ok, tani këtë video me kemi uploaduar, mundin me shkrue, ok, po më lejon si duket, pëtëm të shqyqoj këtu. Ok, mirë është dhe me thonë në pëtojnë qëzu se desha mos të ndalej.
Tani description ndëmon titulli gjithmonë titulli se çfarë don live stream, pa më parasysh mundi më shkruaj live, tash 2 pika edhe titulli se për çfarë përmbajt ajo video call. Pastaj edhe përshkrimin nëse dëshironi vizitor të dërgoni të na një link tjetër jashtë Facebooku apo diçka tjetër, atëherë mundi më shkruaj këtu ose mundi me bo përshkrimin e videos në mënyra sa më të zgjeruara, një përshkrim domethënë më të gjerë. Pastaj keni edhe tags. Tags janë ato fjalit që kur dikush kërkon t'ju gjej domon videon tuaj që është në Facebook. Poshtu e keni schedule, stream, që nëse dëshironi ta promovoni spori para që me fut live këtë mundeni që shumë persone domethënë munden të më ju ndjek juve që ta shoqëroni atë live stream sepse në një kohë caktuar ta zëm nëse lëm për nesër në orën 12 mesditës, atëherë mundi më ndryshu këtu në cilën ditë dëshirojmë ta lëm, po ashtu edhe në orë si shëni 12:34, po mund ta lënë në një orë krejt tjetër. Time zone e keni profesisht. Këtu mundi me ndryshu time zone, domethënë me shfaqje dhe Albania apo Kosova, gjitha këtu që shfaqje domon kuën që ju po dëshironi. Në fund fare thot në cilën prej këtyne mundi me konektuar shumë llogari. Për shembull nëse keni grupe ta zëm 15 grupe 10-15 grupe kështu që ke kriju apo fan page që ke kriju, e veç e selekton secilin prej këtyre dhe në fund fare domethënë schedule e klikon edhe kjo vazhdon drejt për drejt. Domethënë në atë ku që ti ke shtu që kjo të jetë live stream. Pra, vetëm klikohet këtu edhe a dëshiron me një herë apo dëshiron domethënë pas optimize and schedule 10 minutes in the future. Okay, ose pas 10 minutave. Domethënë nëse dëshironi me një herë atë vetë klikoni këtë link, atëherë shkoni në Facebook edhe ju shfaqet atje në atë fan page, ju keni konektu, ju shfaqet atë live stream drejt për drejt. Ky është websajti njëri prej tyre domthonjë që besoj që ka edhe websajte tjera, po ky është goxha e famshëm domthonjë sa përket kësaj live stream në shumë rrjete sociale, prandaj ja vlen domthonjë me orë këtu dhe me kriju një account foles, edhe ju lënë me limit domethënë. Nëse videoja është jashtëzakonisht shumë e madhe, megabyte shumë, atëherë ndoshta edhe duhet të paguni vërtet në muaj që ju ta bëni këtë live stream, por varësisht nëse keni fitime nga kjo, atëherë ja vlen domosdoshmë që të bëhet live stream. Po nëse ju, atëherë mund të jetë edhe limituar shama se sa video mund të bëni, apo sa llogari mund të hapni, sepse me këtë si që thash edhe më por, mundeni nëse keni ta zëm 10-15 fan pages apo diçka, atë live stream mundi me fut në 10-15 fan pages drejt për drejt. Në secilin prej tyre do shfaqet ai live stream përmes këtij websajti. Thash t'ju tregoj sa për këtij websajti spori, por ka edhe websajte tjera të ngjashme domthonjë që bëjnë që kryejnë njëjtin operacion, po ky website është njëri prej më të famshëm, prandaj edhe herë ju tregoj OneStream.live quhet, apo edhe lë edhe linkun poshtë në websajtimin që ju ta klikoni edhe drejt për drejt mundi me shku këtu edhe me vizitu këtë website, të regjistroni edhe pastaj domthonjë shtoni video tuaja që të paraqiten live stream qoftë në fan pages, qoftë në grupacione dhe apo edhe në profilin tuaj personal. Faleminderit edhe herë shumë për pyetje, kalofshi mirë edhe ndëgjojmë në video tjera.